është i përgatitur i sigurimi shtetit dhe mërzotëri. Po, pra. Mos harro se Neza ka histori gjatë, e mbani mend kur është vrarë, Haklaj, jo Haklaj, ky dreqi, Aluci, i Suka Luci, a mbani mend që ndodhi, dhe a i është kaku që është largu Neza nga Shqipëria. Ka bërshkollë, se të rëvolja që u vrarë, i Suka Luci ishte rëvolja e Gronezës, cilën e mbante Azem Hajdari. Ka bërshkollën e dreqit. Pa përveshti, të ashtë, ne mos... Mos ta përveshti, ishte batut, ishte batut. Ne cubat i kemi bërë heroj kontakt. A kupto ku jemi ne? Dhe më dhe në Tropoj nuk ka një figur, nuk ka një bust, një emër shkollë, një figur intelektuale si Recep Krasniqi, i cili ka bërë mbrojtën e diplomës në Vjenë me çështjen shqiptare aq bukur, ka qenë mësues i parë që ka hapë shkolla në Kosovë, pambarësisht interpretimeve që i bën, që ka bashkëpunuar me fashizmin, unë jam këtu edhe për të rishikuar historinë. Në mos gaboj, ka qenë edhe prefekt, ky në kohën e me, pa rëndësi, nuk duam të hym në politikë, në histori. Jo, dhe nuk vë dhe ka monumenta Azem Hajdarit, si që gjithë e di me pseudonimin Buoll, tash. Sa gjona duhen thonë, po ne Shqipëria ka këtë që nuk i mbyll sa gjona, mbyll njërin sy dhe ne nuk, domthonë, çfarë është raporti me historinë? Është raporti me të vërtetën. Këtu në Amerikë kishin tash sot e kësaj dite që ishin probleme për presidentët e 100 vjetëve përpara, ë? Edhe i qisin ç'a probleme që kanë pasur gjithë domën. Historia është gjithmonë në ushtrim këto. Dalin materiale të reja shifet në ryshe botë. Por të ne i ndërim aty edhe nuk luim më vendin. Pastaj vjen puna i tërheqim zvarr, ku shtrohemi me nervozën, kështu që nuk kemi seriozitet në historinë tonë edhe kjo është. Demalia, unë të falenderoj sot, sepse edhe më përpara, unë e kam përmendur edhe në studio të tjera, më intereson shumë këndvështrimi i një shqiptaro-amerikani, një njeriu që jeton aty dhe ka atë ftohtësinë, racionalitetin e shikimit të gjës, sësa neve, se neve na kap tifozllëku këtu dhe po të lexosh shtypin e majt, duket sikur Edi Rama është e vlia, gjithë, ndërsa po të lexosh shtypin e djathtë, mendon që pse s'po pushkatohet akoma Rama. Aman mos ma përmend këtë majt të djathtë, mos, nuk ka qoftë ti thu djathtë. Okej, okay, e tham, qep e hudhër, e tham. Lutem, faj, s'ka majt të djathtë. Shive, mere historinë e Shqipërisë, ku është e majtë e djatha? Si fillon e majtë, dhe unë, të shi më këtën, vje keqë dhe më hënë, të kujtojnë se, dhe imagino, dhe i ku arrinë një ramë të këtyre, ta që i bëjnë edhe misin e kakalarim, e bëjnë të djatë. Pse se ka qenë kundër e në Verozës, të vanë? Kur ka qenë socialdemokratia e pa. E vërtadër, e vërtadër.